Donaldi dhe Bora në skenën e Dancing with the Stars. Mbrëmja e djeshme e Dancing with the Stars duket se Bora ka rezervuar një surprizë për publikun dhe për promovimin e filmit 5 herë. Në një moment të promos në kësaj jave dëgjohet Bora që thot do të kërcejmë të dy për herë të parë bashk. Dhe burime zbulojnë se Bora do të kërcejmë me Donaldin. Kështu ata do të ngjiten në skenë dhe do të bëjnë kërcimin e tyre në këngën e Alban Skënderaj që ka realizuar për filmin 5 herë që është kthyer në një hit brenda pak orësh, ndërsa ne mezi e presim çihtin të shohim nën melodinë e kolonës zanore të projektit të tyre. Ndërsa mund ta imagjinojmë se kështu do të jetë kërcimi i ardhshëm i dasmës së tyre.